Banorët e pallatit numër 8 në lagjen numër 5 në rrugën Stefan Dhima kanë protestuar për të disa të nëherë për paraditen e kësaj të mërkure. Ata kanë denoncuar gjendjen aktuale të ndërtesës që është dëmtuar rënë nga tërmeti 26 nëntorit. Ne jemi banorët e pallatit 8, lagje 5, rrugës Stefan Dhima. Ky pallat në matjet para ka dalë, që du pa tjetër, ka dalë 220 metrë, ka 2 javë, ka dalë 51.5, tani parë më ramë me datë një ka levizë prapë, ma shumë se sa 10-15 cm edhe sot i mjesë. Jemi shumë rëzikë. Ka shumë banorë që e banojnë mëna edhe na jemi shumë rëzikë. E duhem ndihmë për të lagu nga kërë rëzikë. Po këtu nuk po dim se si. Bashkia nuk thot as i sen, më bashkia ka hall të alan kështu si që është në kam. Po kjo është pallati i dalë jashtë përdojnë për gjithë shka. Gjdo ditë vjen ma këte. Bile për kundra zi, po ta matim tani në prezes të ujë, a 70 cm që duar. Pra ki gjdo të thot, gjdo ditë vjen për të ranë tokë. Pallati nëmër 8, në të cilin jetojnë 50 familje, është vlerësuar i dëmtuar me kodin DS2. Por banorët shprehen se nga matjet e kryera së fundmi, ndërtesa ka qeduar me 51.5 cm, duke vënë në rrezik jetën e tyre. Ata kërkojnë që pallati të shembet sepse është e pamundur që të rikthehet vertikaliteti i tij. Kërkesa jonë është që të shembet pallati se po na zekalamajt mëna. Edhe kjo është kryesore se kemi njerëz që jetojnë po mëna. Nuk është se vetëm unë ose tjetri, po jetojnë po mëna. Edhe plus asaj kanë na lu bonus, na kanë nxjerrë nga qiraja, do të hyj prapë këtu. Shqetësimi jonë është pallati është i deformuar. Ju lutemi nëpërmjet jush gjithë ekspertët, grupe ekspertësh apo ekspertët që vinë për të vlerësuar pallatin, ta vlerësojnë së kur janë me familjet e tyre, jo së kur hymë ne. Kupton se pallati tërmetet janë në vazhdimësi, parë mbrëmë që tërmeti më i fundit. Si mund të hymë ne, si mund të banojmë këtu? Ta gjykojnë të mamë së kur të futën familjet e tyre, jo së kur banojmë ne. Pra kërkesa juaj është? Kërkesa jonë është të bëhet ekspertiza e të vlerësojt pallati i pa banushëm. Letë në thonë, cili do ekspertë, ose grupë ekspertës, si mund të vi në vertikalitet këtë palatë, me atë se dimë sa ka palatë. Atëherë, shqetësuese për ne është edhe fakti që bashkia në kanë nxjerrë listat për përfitim DS2 si mbas listave që ato kanë, në një kohë që palatë nuk është fare DS2 ose ne nuk kemi fare të shqetësuar për DS2 apo për riparimet brënda shpisë kur flasim për sigurinë e palatit, sepse palati ka që dimë, rrotullim për dredhje, si thonë inxhinierët e gjithë. Edhe kjo është shumë shqetësuese për ne. Fakti që inxhinierët vinë këtu e na thonë që ky është problem i pari fare i institutit, na tha që ky është problem për jetën, pra ky pallat mjaft që ju shpëtoi një herë jetën, edhe tani na nxjerrin për riparim, nuk e di. Kjo është shumë shqetësuese. Kërkojmë më tepër transparencë nga gjitha institucionet. Banorëve ju është ndërprerë edhe bonusi që rast, ndërsa në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak është miratuar edhe lista me emrat e atyre që përfitojnë dëmshpërblim si pasojë dëmtimeve të tërmetit. Ata kanë kërkuar ndërhyrjen e prokurorisë për të përshpituar procedurat për mbylljen e dosjes. Sipas banorëve, ka 3 vjet që organi i akuzës flet mbi dosje pasi betejë ligjore ka nisur përpara problemeve të shfaqura në 26 nëntor. Godina nuk është ndërtuar sipas kushteve për përballimin e tërmeteve. I denoncum është para 3 vjet pallati dhe prokuroria flet mbi dosje se kanë hallin e lekëve, do flet mbi dosje. I pa banushëm, edhe është i DS2, e kanë citru ato, kur kjo është për DS4-5, që e me të urgjendë. Me gjitha ta, gjullë eksperti që ka artë, anë i mraba, thotë, mos futi mënë. Është bërë aktë ekspertiza të nduar nga institutin? Jo, institutin ndërtimit e kanë zirë banushëm, e ka banë prokuria, kanë zirë pa banushëm. Ky palat nuk është më i qëndrushëm. Kjo është gjë kryesore që ne kërkojmë. Janë bërë 2 ekspertiza nga anë e prokurorisë dhe janë për të bërë dhe ekspertizat e tjera që po vonohen për të bërë. Kur në të njëjtën kohë duhet nxituar për të bërë që të dalë vendimi sa më parë për këtë pallat. Pallati është në vazhdimsi të hikjes. Nga datat e para që janë bërë ekspertizat, me të fundit të topografisë, fakton se ka ikur jashtë maze dhe shumë i paqëndrueshëm, shumë i paqëndrueshëm, jo të themi që po qëndron në vend. Dhe ky pallat pret pastaj për riparime. Ky nuk është nuk mund të thuhet për riparim kur ikën. I lutemi prokurorisë të mbaroj sa më shpejt të gjitha ekspertizat, të mos humbas kohë se do jetë fatale, është rrezikshmëri e lartë të rrodhë. Pas tërmetit të 26 nëntorit 2019, në këtë pallat vazhdojnë të banojnë 28 nga 50 familje.